Në vitin 2022, një grup fizikanësh nga Universiteti i Oxfordit u mblodhën për të diskutuar diçka të pazakont. Ata po analizonin të dhënat e fundit nga teleskopi Hubble dhe nga përshpejtuesin e madh të hadroneve në CERN. Dy instrumente të ndryshme, dy metoda të ndryshme, dy ekipe të pavarura shkencëtarësh. Por kur krahasuan rezultatet e tyre, zbuluan diçka që nuk duhej të ishte e mundur. Matjet nuk përputheshin fare. Jo vetëm që nuk ishin identike, por ishin kaq të ndryshme sa që njëra nga teoritë themelore të fizikës moderne duhej të ishte gabim. Ose eve më keq, të dyja mund të ishin të pasakta. Në atë dhomë, për disa minuta, disa nga mendjet më të shkëlqyera të shkencës moderne qëndruan në heshtje absolute, sepse ata kishin goditur në mur. Një mur që fizika po përpiqet ta shpartallojë prej më shumë se 100 vjetësh. Çfarë ka nga ana tjetër e këtij muri? A do të mund ta thyejmë ndonjëherë? Dhe çfarë do të zbulojmë nëse e bëjmë këtë? Mendoni për një moment rreth kësaj që po ndodh tani në këtë sekond. Në trurin tuaj po aktivizohen 86 miliard neuron, duke krijuar mendime, kujtime dhe vetdijen tuaj. Në të njëjtën kohë, në thelësitë e hapësirës, 2 trilion galaktika po lëvizin përmes universit me shpejtësi që të i kalojnë çdo gjë që mund të imagjinoni. Midis këtyre dy shkallëve ekziston realiteti fizik që ne besojmë se e kuptojmë. Por e kuptojmë vërtet? Apo thjesht po shikojmë hijen e diçkaje shumë më të thellë? Sot do të ustojmë nëpër 5 nga enigmat më të mëdha të fizikës moderne. 5 pyetje që kanë bërë që shkencëtarët më të shquar të botës të humbasin gjumin. 5 probleme që, nëse do të zgjidhen, do të transformojnë plotësisht kuptimin ton për realitetin. Dhe gjëja më të rënditse, pavarësisht dekadave të kërkimit, miliardave të dollarëve të shpenzuar dhe mijëra punimeve shkencore të publikuara, ne nuk jemi asnjë hap më afër zgjidhjes. Kjo nuk është dështimi i shkencës. Kjo është mësimi më i rëndësishëm që shkenca na ka dhënë ndonjëherë, që realiteti është shumë më i çuditshëm se çdo gjë që mendjet tona mund të imagjinojnë. Le të fillojmë me diçka që duket e thjeshtë. Universi ka masë, galaktikat kanë masë, yjet kanë masë, ju keni masë. Por çfarë ndodh kur shkencëtarët fillojnë ta matin me kujdes këtë masë? Atëherë fillon diçka aq e çuditshme sa që ndryshon çdo gjë që mendonim se e dinim. Në vitet 20-30, një astronom zviceran i quajtur Fritz Zwicky po studonte lëvizjen e galaktikave në një grumbull të quajtur koma. Ai llogariti se sa shpejt po lëviznin galaktikat dhe pastaj llogariti sa masë duhej të kishin për të mbajtur gravitetin e tyre. Rezultati ishte i pabesueshëm. Galaktikat po lëviznin kaq shpejt sa që duhej të ishin shpërbër tashmë. Graviteti i yjeve të dukshëm nuk ishte as afër sa për t'i mbajtur bashk. Diçka tjetër po i mbante bashk, diçka e padukshme. Zwicky e quajti këtë _QUOTE_0__ në gjermanisht. Materie e errët. Emri ishte përshkrues, por edhe ironik, sepse kjo materie nuk është thjesht e errët në kuptimin që nuk lëshon dritë. Ajo është e padukshme në çdo mënyrë që ne mund ta matim. Nuk ndërvepron me dritën, nuk lëshon rrezatim, nuk mund ta prekësh apo ta shohësh. Ekziston vetëm nëpërmjet efektit të saj gravitacional. Sikur dikush po tërheq filat e universit nga pasperdes, por kur shkon të shohësh pasperdes, nuk gjen asgjë. Në fillim, shumica e fizikanëve nuk e morën seriozisht Zwickyn. Ai ishte i njohur si një shkencëtar i vështirë, i temperamentshëm që shpesh grindej me kolegët e tij. Por vëzhgimet e tij nuk shkuan kurrë larg. Dhe në vitet 40, 50, 60, të dhënat të tjera filluan të vinin. Vera Rubin, një astronome amerikane që punonte në Universitetin Carnegie Mellon, po studonte shpejtësinë rrotulluese të galaktikave spirale. Ajo zbuloi të njëjtën anomali. Yjet në skajet e jashtme të galaktikave po lëviznin kaq shpejt sa që duhej të ishin hedhur në hapësirë prej kohësh. Por nuk po ndodhte kjo. Diçka po i mbante aty. Deri në vitet 80, evidenca ishte bërë e pamohueshme. Gjithçka që ne mund të shohim në univers
të gjitha yjet, të gjitha galaktikat, të gjithë gazrat, të gjitha planetët, përbëjnë vetëm 5% të masës totale. Pjesa tjetër është materie e errët. 85% e universit është e bërë nga diçka që ne nuk mund ta shohim, ta prekëm apo ta kuptojmë. Imagjinoni që jeni në një dhomë të errët. Ju mund të dëgjoni dikë duke frymar, duke ecur, duke lëvizur objekte, por kur ndizni dritat, dhoma është krejtësisht bosh. Asnjë gjurmë, asnjë shenjë, vetëm efektet që tregojnë se dikush ishte atje. Kjo është materia e errët. Ne e dim që ekziston sepse shohim efektet e saj. Por çfarë është ajo në të vërtetë? Për 50 vjet, fizikanët kanë propozuar qindra teori. Ndoshta është e bërë nga grimca egzotike që ne ende nuk i kemi zbuluar, WIMPs, grimca masive që ndërveprojnë dobët. Ndoshta është e bërë nga vrima të zeza primordiale, të formuara në çastet e para pas Big Bangut. Ndoshta është një dimension tjetër i hapësirës që ne nuk mund ta perceptojmë. Ndoshta ligjet e gravitetit janë gabim dhe ne duhet të rishkruajmë teoritë e Einsteinit. 800 metra nën bjeshkët e Abruzzos në Itali, shkencëtarët nga laboratori kombëtar Gran Sasso kanë ndërtuar një nga detektorët më të ndjeshëm në botë. Ata po presin që një grimce e errët të kalojë përmes detektorit të tyre, duke lënë një sinjal të vogël, një shkrepje, një ndriçim. Por pas më shumë se 10 vitesh vëzhgimi, asgjë, asnjë sinjal, vetëm heshtje. Të njëjtin eksperiment po e përsëritin në Kinë, në Australi, në Antarktidë, në miniera të braktisura në të gjithë botën. Rezultati është i njëjtë: heshtje. A mund të jetë që materia e errët të mos ekzistojë fare? A mund të jetë që ne thjesht të kemi kuptuar gabim gravitetin? Fizikani izraeli Mordechai Milgrom propozoi një teori alternative të quajtur MOND, dinamik newtoniane e modifikuar. Sipas kësaj teorie, graviteti nuk vepron saktësisht ashtu siç e përshkroi Newtoni kur shpejtësitë janë shumë të ulta dhe distancat shumë të mëdha. Nëse mondi është i saktë, atëherë nuk kemi nevojë për materien e errët fare. Anomalitë që shohim janë thjesht rezultati i faktit që ligjet tona të gravitetit janë të pasakta. Por ka një problem. MOND i shpjegon disa vëzhgjime, por jo të gjitha. Ai funksionon mirë për galaktikat individuale, por nuk shpjegon dot strukturën në shkallë të madhe të universit. Nuk shpjegon dot si formohen grumbujt e galaktikave. Nuk shpjegon dot rrezatimin kozmik të sfondit, jehonën e ngrohtë të Big Bangut, që ende mund ta matim sot. Pra mondi nuk është zgjidhja e plotë. Ne jemi në një pikë të qëndrim. Nga njëra anë, kemi një teori që thotë se 85% e universit është bërë nga diçka që ne nuk mund ta zbulojmë. Nga ana tjetër, kemi mundësinë që tërë baza e fizikës moderne, teoria e gravitetit të Einsteinit, mund të jetë gabuar ose të paktën e paplot. Asnjëra prej këtyre mundësive nuk është rehatuese. Të dyja kërkojnë që ne të pranojmë se njohuritë tona për universin kanë një boshllëk të madh. Por çfarë nëse ju them që materia e errët është vetëm fillimi? Çfarë nëse ekziston diçka edhe më misterioze, edhe më e pakapshme, diçka që përbën jo 15, por 68% të universit? Diçka që nuk vetëm që nuk mund ta shohim, por po e shtyp universin më shpejt e më shpejt, duke e shtyrë në anët e tij më të largëta drejt një fundi të pashmangshëm? Në vitin 1998, dy ekipe të pavarura shkencëtarësh, njëra e udhëhequr nga Saul Perlmutter në laboratorin Lawrence Berkeley dhe tjetra nga Brian Schmidt dhe Adam Rees në Institutin e Shkencave të Hapësirës, po studionin eksplosione të yjeve të largëta të quajtur supernova. Këto janë ndërngjarjet më të ndritshme në univers. Kur një yll masiv shpërthen, ai mund të shkëlqejë më shëndritshëm se miliarda yje të tjerë për disa javë. Dhe nëse e matoni me kujdes shndritin e këtyre eksplosioneve, mund të përcaktoni se sa larg janë. Ajo që shkencëtarët presin të gjenin ishte që zgjerimi i universit po ngadalsohej. Sipas të gjitha modeleve teorike, graviteti i çdo materie në univers duhet ishte duke vepruar si një frënim, duke ngadalsuar zgjerimin që filloi me Big Bangun. Por kur analizuan të dhënat, gjetën të kundërtën. Zgjerimi
nuk po ngadalsohej, po përshpejtohej. Galaktikat e largëta nuk po largohen vetëm. Ato po largohen më shpejt sot se sa 1 miliard vjet më parë. Diçka po i shtynt ato larg, duke vepruar kundër gravitetit. Zbulimi ishte kaq i çuditshëm sa që të dy ekipet fillimisht menduan se kishte ndonjë gabim në llogaritjet e tyre. Ata kontrolluan çdo hap të analizës, kontrolluan teleskopët, kontrolluan softwarein, por të dhënat nuk gënjenin. Universi po përshpejtohet. Dhe në vitin 2011, Perlmutter, Schmidt dhe Rees morën çmimin Nobel për fizik për këtë zbulim. Por çfarë po shkakton këtë përshpejtim? Fizikanët e quajtën këtë forcë misterioze QUOTE1. Emri është edhe më keq se QUOTE2, sepse ne e dim edhe më pak për energjinë e errët se sa për materien e errët. Ne nuk e dim çfarë është, ne nuk e dim nga vjen, ne nuk e dim pse ka fuqinë që ka. Gjithçka që e dim është që ajo ekziston dhe që po e copton universin. Imagjinoni që jeni në një makinë që po ngadalsohet. Ju prisni që makina të ndalojë, por papritmas makina fillon të përshpejtohet. Asnjë nuk po shtyp pedalin e gazit. Motori nuk është duke u forcuar. Makina thjesht po përshpejton vetë. Kjo do të ishte e çuditshme, e pashpjegueshme, e frikshme madje. Kjo është eksaktësisht ajo që po i ndodh universit ton. Einsteini në të vërtet kishte parashikuar diçka të ngjashme me energjinë e errët. Në ekuacionet e tij të relativitetit të përgjithshëm, ai kishte futur një term të quajtur QUOTE3. Ky term përfaqësonte një energji inherente të vetë hapësirës, një lloj presioni që mund të veprojë kundër gravitetit. Por pas disa vitesh, Einsteini e hoqi këtë term duke e quajtur kuote 4 të karrierës së tij. Ai mendonte që universi ishte statik, jo në zgjerim. Kur Edwin Hubble zbuloi që universi në të vërtet po zgjerohej, Einsteini e pranoi gabimin e tij dhe e hiqi konstantën kozmologjike. Tani duket se Einsteini kishte të drejtë që nga fillimi. Konstanta kozmologjike mund të jetë e vërtet. Hapësira mund të ketë një energji inherente, një presion që po e shtyp universin në të gjitha drejtimet. Por nëse kjo është e vërtet, atëherë ne duhet të shpjegojmë se pse kjo energji ka pikërisht vlerën që ka, dhe këtu gjërat bëhen vërtet të çuditshme. Kur fizikanët përpiqen të llogaritnin vlerën teorike të energjisë së errët duke përdorur mekanikën kuantike, ata marrin një numër që është 1/120, pas tij më i madh se vlera që ne vërtet vëzhgojmë. Kjo është diferenca më e madhe ndërmjet teorisë dhe vëzhgjimit në të gjithë historinë e fizikës. Imagjinoni që dikush ju thot se një mol peshon 1 gram dhe kur e matni, ajo peshon 1/120 gram, më shumë se tërë universi i dukshëm. Kjo është sa keq është diskrepanca. A mund të jetë që mekanika kuantike të jetë gabim? A mund të jetë që teoria e relativitetit të jetë gabim? A mund të jetë që të dyja të jenë gabim? Ose edhe më keq, a mund të jetë që universi të jetë thjesht i çuditshëm në një mënyrë që ne nuk mund ta kuptojmë kurrë? Disa fizikan kanë propozuar që ne të jetojmë në një multivers, një koleksion i pafund universish me konstante të ndryshme kozmologjike. Në disa universe, energjia e errët është shumë e fortë dhe universi shpërthen menjëherë pas Big Bangut. Në disa të tjerë, ajo është shumë e dobët dhe universi kolapson mbrapsht në vetvete. Por në universin ton, energjia e errët është pikrisht ashtu siç duhet, që të lejojë formimin e galaktikave, yjeve, planetëve dhe jetës. Ne jetojmë në këtë univers sepse vetëm në këtë univers mund të ekzistojmë. Kjo quhet parimi antropik. Por parimi antropik nuk është një shpjegim shkencor në kuptimin tradicional. Ai nuk na thot pse konstanta kozmologjike ka vlerën që ka. Ai thjesht thot që nëse nuk kishte këtë vlerë, ne nuk do të ishim këtu për ta pyetur pyetjen. Është si të thosh që arsyeja që uji është në këtë gotë është sepse nëse nuk do të ishte, unë nuk do të mund ta pija. Teknikisht e vërtet, por nuk shpjegon asgjë. Çfarë do të ndodhë me universin nëse energjia e errët vazhdon të dominojë? Në të ardhmen, miliarda vjet nga tani,
zgjerimi do të përshpejtohet aq shumë sa që edhe galaktikat më të afërta do të largohen nga ne më shpejt se shpejtësia e dritës. Ne nuk do të mund t'i shohim më ato. Ato do të zhduken përtej horizontit ton të dukshëm. Në fund, edhe yjet në galaksin ton do t'jenë shumë lart nga njëri tjetri për të ndërvepruar. Universi do të bëhet një vend i ftohtë, i errët, i vetmuar, ku çdo objekt është i izoluar përgjithmonë nga çdo objekt tjetër. Fizikanët e quajnë këtë vdekjen termike e universit, ose ndonjëherë qarja e madhe, ku vetë hapësira qahet duke ndarë jo vetëm galaktikat, por edhe yjet, planetet, molekulat, atomët dhe në fund vetë grimcat subatomike. A është ky fati i pashmangshëm i universit? Apo ekziston një mënyrë për të shpëtuar? Mund të jetë që energjia e errët të ndryshojë me kalimin e kohës, duke u bërë më e dobët ose më e fortë? Mund të jetë që të zbulojmë një mënyrë për ta kontrolluar atë, për ta përdorur atë si burim energjie ose si mjet udhëtimi? Këto pyetje që nuk mund t'i përgjigjemi ende, por fakti që ne as nuk e dim çfarë është energjia e errët, kutëm pak se si ta kontrollojmë atë, na tregon se sa larg jemi nga të kuptuarit e plot të universit. Le të lvizin tani nga shkalla më e madhe e universit në shkallën më të vogël të realitetit. Le të flasim për gricat kuantike, për fotonët dhe elektronët, për botën e çuditshme ku gjërat mund të jenë në dy vende në të njëjtën kohë dhe ku vetakti i vëzhgjimit ndryshon realitetin. Në vitin 1924, fizikani francez Louis de Broglie propozoi një ide të çuditshme. Ai tha që grimcat nuk janë vetëm grinca, por edhe val. Një elektron, për shembull, nuk është thjesht një sferë e vogël që lviz përmes hapësirës. Ai është edhe një val që përhapet, që ndërhyn me vetveten, që ekziston në shumë vende në të njëjtën kohë, derisa dikush e mat atë. Kur e matoni një elektron, vala _QUOTE_7_ dhe elektroni shfaqet në një vend specifik. Por para matjes, ai është kudo dhe askund. Kjo duket absurde. Çfarë do të thotë që diçka të jetë _QUOTE_8_ në të njëjtën kohë? Si mund të ekzistojë diçka në shumë vende njëherëzi? Dhe pse akti i vëzhgjimit ka ndonjë efekt? Nëse nuk po e shikoni një mol, ajo ende është në tryezë. Pse elektronët do të sillen ndryshe? Për të testuar këtë, fizikanët krijuan një eksperiment të quajtur QUOTE9. Imagjinoni që keni një burin drite që dërgon fotone një pas një drejt një pengese me dy qarje të ngushta. Pas pengesës ka një ekran që regjistron ku bien fotonët. Nëse fotonët janë grinca, ju do të prisni që ata të kalojnë përmes njërës prej dy qarjeve dhe të bëjnë dy vija në ekran, një pas çdo qaje. Por kjo nuk ndodh. Në vend të kësaj, ju shihni një model ndërhyrjeje, një seri vijash të ndritshme dhe të errta, sikur fotonët të ishin val që po ndërhynin me vetveten. Por këtu vjen pjesa e çuditshme. Nëse vendosni një detektor në njërën prej qarjeve për të parë se nga cila qarë kalon fotoni, modeli i ndërhyrjes zhduket. Tani ju shihni vetëm dy vija, sikur fotonët të ishin grinca normale. Akti i vëzhgjimit ndryshoi sjelljen e fotonëve. Kur nuk i vëzhgoni, ata sillen si val. Kur i vëzhgoni, ata sillen si grinca. Çfarë po ndodh këtu? A mund të jetë që fotonët _QUOTE_10_C po i vëzhgojmë? Apo ndikohet realiteti vetë nga vetdia jonë? Për pothuajse një shekull, fizikanët kanë debatuar këto pyetje pa arritur në një konsensus. Interpretimi më i zakonshëm, i quajtur interpretimi i Kopenhagës, thoshte, nga Niels Bohr dhe Werner Heisenberg, thotë që grincat kuantike nuk kanë pozicione ose shpejtësi të sakta derisa nuk maten. Para matjes, ato ekzistojnë në një _QUOTE_11_ të gjitha gjendjes të mundshme. Vetëm kur maten, ata një gjendje specifike. Por kush ose çfarë po bën? Dhe çfarë ndodh me të gjitha gjendjet e tjera të mundshme? Në vitin 1057, fizikani Hugh Everett propozoi një alternativë radikale,
të quajtur interpretimi i QUOTE-24. Sipas kësaj teorie, kur një matje bëhet, universi ndahet në dega të shumta, nga 1 për çdo rezultat të mundshëm. Në një deg, fotoni kalon përmes qarës së majt. Në një deg tjetër, ai kalon përmes qarës së djathtë. Të dyja degët janë reale, të dyja ekzistojnë, por ne mund të përjetojmë vetëm njërën prej tyre, sepse vetdia jon ndiqet vetëm një deg specifike. Nëse interpretimi i shumë botëve është i saktë, atëherë çdo vendim që merrni, çdo matje që bëni, krijon një univers të ri. Kur vendosni të lexoni këtë tekst, një versioni juaj në një univers paralel vendosi të mos e lexoj atë. Kur zgjodhët ushqimin e mëngjesit, krigjuat universe të shumta ku zgjodhët ushqime të ndryshme. Çdo grimës që ndërvepron me ndonjë grimës tjetër, po krijon universi të rinj në çdo çast. Numri i universeve po rritet me një shpejtësi të paimagjinueshme. A është kjo e vërtet? A jetojmë në një multivers ku çdo mundësi realizohet? Apo është kjo thjesht një interpretim matematikor i dobishëm që nuk ka asnjë realitet fizik? Problemi është që ne nuk mund ta testojmë këtë. Nëse interpretimi i shumë botëve është i saktë, ne nuk kemi mundësi të komunikojmë me degë të tjera të universit. Çdo degë është e izoduar plotësisht nga të tjerat. Kështu që kjo mbetet një hipotezë pa testuar, një ide filosofike më shumë se një teori shkencore. Por paradokset e mekanikës kuantike nuk ndalojmë këtu. Një nga më të famshmet është QOTE-15. Erwin Schrödinger, një nga themeluesit e mekanikës kuantike, propozoi një eksperiment mendor për të treguar absurditetin e interpretimit të Kopenhagës. Imagjinoni një mace të mbyllur në një kuti me një pajisje që ka 50% mundësi për të liruar një helm vdekjeprurës. Sipas mekanikës kuantike, derisa të hapni kutinë dhe të shikoni brenda, pajisja ekziston në një superpozicion të qenit e aktivizuar dhe jo e aktivizuar. Dhe prandaj, macja është në superpozicion të qenit e gjallë dhe e vdekur në të njëjtën kohë. Sigurisht, kjo tingëllon absurde. Një mace nuk mund të jetë e gjallë dhe e vdekur në të njëjtën kohë. Por sipas mekanikës kuantike, kjo është pikrisht ajo që ndodh. Problemi është që ne nuk kemi mundësi të vendosim një mace në një superpozicion kuantik, sepse macet janë shumë të mëdha dhe komplekse. Ato ndërveprojnë me shumë grimca në mjedisin e tyre, dhe këto ndërveprime shkaktojnë _QOTE_26_ procesit që bën që gjendjet kuantike të kolapsohen në gjendje klasike. Por në vitin 2020, fizikanët në Universiteti i Delftit në Holand arritën të vendosin një objekt të dukshëm, një rezonator mekanik me një masë rreth 15 mikrogram në një superpozicion kuantik. Objekti ishte në dy gjendje në të njëjtën kohë, duke u tundur dhe duke mos u tundur. Ky ishte objekti më i madh ndonjëherë që është vendosur në një superpozicion kuantik. Por edhe kështu, ai ishte shumë më i vogël se një mace. A mund të vendosim ndonjëherë një mace në një superpozicion kuantik? A mund të vendosim një njeri? Çfarë do të ndodhte nëse do të mund të bënim këtë? A do të përjetonit të qenit në dy vende në të njëjtën kohë? Apo a do të ndahej vetdia juaj si interpreton shumë botëve? Këto pyetje na çojnë në enigmën tonë të dytë të madhe. Çfarë është vetdia? Çfarë është mendja? Si një koleksion atomesh pa vetdije, të ndjekur nga ligjet e fizikës, mund të krijoj përvojën subjektive të qenit ju? Si elektroni që vrapon nëpër neuritet tuaj, mund të krijojë ndjenjen e dhimbjes, të dashurisë, të bukurisë, të qëllimit. Truri juaj përmban rreth 86 miliard neuron. Çdo neuron lidhet me mijëra neuron të tjerë, duke krijuar një rrjet me më shumë se 100 trilion lidhje. Kur mendoni, kur ndjeni, kur kujtoni, kjo rrjet po përcjell sinjale elektrike dhe kimike. Aktiviteti i këtyre neuronëve mund të matet. Mund të bëhen skanim të trurit që tregojnë se cilat rajone janë aktive kur bëni aktivitete të ndryshme. Ne mund të shohim se çfarë po ndodh fizikisht në trurin tuaj. Por ka një boshllëk të madh midis asaj që shohim fizikisht
dhe asaj që përjetoni subjektivisht. Filozofët e quajnë këtë QUOTE-7. Problemi i lehtë i vetëdijes është të shpjegohet se si truri përpunon informacion, si ai reagon ndaj stimujve, si ai kontrollon trupin. Këto janë pyetje të vështira, por janë pyetje që mund të trajtohen me metodat normale të shkencës. Problemi i vështirë është të shpjegohet se përse ka ndonjë përvojë subjektive fare. Përse nuk jemi thjesht robota biologjik që kryejnë funksionet e tyre pa ndyer asgjë. Përse ka _QUOTE_18_. Disa filozofë dhe shkencëtarë argumentojnë që vetëdia është thjesht një iluzion, një dënim i trurit për të modeluar vetveten. Sipas kësaj pikpamje, nuk ka asnjë vërtet që po përjeton gjëra. Ka vetëm procese neuronale që krijojnë iluzionin e një vetëdije të unifikuar. Kur flisni për QUOTE-40 tuaj, ju thjesht po përshkruani modelin që truri juaj ka krijuar për proceset e veta. Por ky argument ka një problem themeltar. Edhe sikur vetëdia të jetë një iluzion, iluzionet duhet të përjetohen nga dikush. Nëse askush nuk po përjeton iluzionin, atëhere nuk ka asnjë iluzion. Fakti që ju keni përvojën subjektive të të qenit ju, edhe nëse kjo përvojë është një iluzion, ende kërkon një shpjegim. Në vitin 1998, filozofi australian David Chalmers propozoi një ide radikale. Ai argumentoi që vetëdia mund të jetë një veti themelore e universit, si masa ose ngarkesa elektrike. Sipas kësaj pikpamje, çdo sistem që përpunon informacion mund të ketë një shkallë të vetëdijes. Truri juaj ka një shkallë të lartë të vetëdijes sepse përpunon sasi të mëdha informacioni në mënyra komplekse. Por edhe një kompjuter, edhe një telefon, edhe një grimcë individuale mund të ketë një shkallë shumë të ulët të vetëdijes. Kjo ide quhet QUOTE-41, nga fjalët greke QUOTE-42, që do të thotë QUOTE-43 dhe QUOTE-44, që do të thotë QUOTE-45 ose QUOTE-46. Sipas pamsikizmit, universi nuk është bërë nga materie e vdekur që në mënyrë të çuditshme krijon vetëdijen në kushte të veçanta. Në vend të kësaj, universi është bërë nga diçka që ka cilësi mentale që nga fillimi. Materia dhe mendja nuk janë dy gjëra të ndara. Ato janë dy aspekte të të njëjtës realitet. A është ky shikimi i saktë? Ne nuk e dim. Por disa zbulime të fundit shkencor janë duke e bërë atë më të besueshëm. Në vitin 2020, neurobiologu italian Giulio Tononi zhvilloi një teori matematikore të vetdijes të quajtur teoria e informacionit të integruar. Sipas kësaj teorie, shkalla e vetdijes së një sistemi varet nga sasia e informacionit të integruar që sistemi mund të përpunojë. Sa më e lartë të jetë integrimi, aq më e lartë është vetdia. Teoria e Tononit mund të llogaritet. Ju mund të merrni çdo sistem, të matni se sa mirë janë të lidhura pjesët e tij dhe të llogaritni një numër të quajtur QUOTE-47, i cili përfaqëson nivelin e vetëdijes së sistemit. Një trup me fi të lartë është shumë i vetëdijshëm. Një trup me fi të ulët është pak i vetëdijshëm. Një trup pa asnjë integrim ka fi 0 dhe nuk ka asnjë vetëdije. Sipas kësaj teorie, edhe sisteme që nuk janë biologjik mund të kenë vetëdije nëse kanë integrim të mjaftueshëm informacioni. Një kompjuter i fuqishëm me arkitekturë të duhur mund të jetë i vetëdijshëm. Një rrjet global i kompjuterave të lidhur mund të jetë i vetëdijshëm. Edhe universi vet, nëse ka integrim të mjaftueshëm, mund të jetë i vetëdijshëm. Kjo na çon në një pyetje tronditse. Nëse universi ka vetëdije, atëherë çfarë po mendon ai? A jemi ne qeniet e vetëdijshme individuale? Thjesht mendime në mendjen e universit. A është vetë realiteti një lloj gjigante vetdijeje që po përjeton vetveten përmes miliarda pikave të ndryshme të vetdijes? Kjo t'ingërlon si filozofi ezoterike.
por ka evidencë shkencore që e mbështet këta. Kur astrofizikani Franco Vatza nga Universiteti i Bolonjës në Itali dhe neurobiologu Alberto Feletti krahasuan strukturën e rrjetit neuronal të trurit me strukturën e rrjetit kozmik të galaktikave, ata gjetën ngjashmëri të habitshme. Të dy rrjetet kanë të njëjtën densitet të lidhjeve. Të dyja shfaqin të njëjtën lloj organizimi në shkallë të shumta. Të dyja pasojnë të njëjtat ligje statistikore. A është kjo thjesht një pëngualsi? Apo po na tregon diçka të thellë për natyrën e realitetit? A mund të jetë që ligjet që qeverisin formimin e rrjeteve neuronale janë të njëjtat ligje që qeverisin formimin e strukturës në shkallë të madhe të universit? A mund të jetë që truri dhe universi janë dy shfaqje të njëjtit fenomeni themeltar? Këto janë pyetje që shkenca nuk mund t'i përgjigjet ende. Por fakti që ne po i bëjmë këto pyetje, fakti që ne po gjejmë ngjashmëri midis trurit dhe universit, na tregon se të kuptuari tyni i realitetit është duke ndryshuar. Ne po lvizim nga një botkuptim ku materia është pasive dhe e vdekur, drejt një botkuptimi ku realiteti vet mund të ketë cilësi mentale. Por nëse vetëdija është themelore, nëse ajo ekziston në çdo nivel të realitetit, atëherë çfarë ndodh me informacionin kur një sistem i vetëdijshëm shkatërohet? Çfarë ndodh me mendjet, me kujteset, me përvojat kur një trup vdes? Ose edhe më tronditse, çfarë ndodh me informacionin kur bie në një vrim të zezë? Kjo na çon në enigmën tonë të tretë. Paradoksi i informacionit të vrimave të zeza. Një problem që ka qarë mendjeve e fizikanëve më të mëdhenj për 50 vjet dhe ende nuk ka një zgjidhje të pranuar nga të gjithë. Një vrim e zezë është objekti më ekstrem në univers. Ajo formohet kur një yll masiv, shumë herë më masiv se dielli, mbaron karburantin e tij dhe kolapson nën gravitetin e vet. Shtupja është aq e madhe saqë asgjë nuk mund ta ndalojë kolapsin. Ylli vazhdon të tkurret derisa gjithë masa e tij përqendrohet në një pikë të vetme me densitet të pafund të quajtur singularitet. Rreth këtij singularitet formohet një kufi i quajtur horizonti i ngjarjeve. Nëse kaloni jashtë horizontit, mund të ikni, por nëse kaloni brenda, graviteti bëhet aq i fortë saqë asgjë, as edhe drita, nuk mund të shpëtojë. Sipas teorisë së relativitetit të Einsteinit, gjithçka që bie në një vrim të zezë humbet përgjithmonë. Informacioni për gjithçka që ishte, objekti, pozicioni i tij, shpejtësia e tij, përbërja e tij kimike, të gjitha zhduken. Vrima e zezë vetëm ka 3 veti të matshme: masën, momentin këndor dhe ngarkesën elektrike. Çdo gjë tjetër humbet. Fizikanët e quajnë këtë teorema pa qime, sepse vrima e zezë nuk ka asnjë detaj të jashtëm, asnjë qime që mund ta identifikojë atë. Por këtu lind një problem i madh. Sipas mekanikës kuantike, informacioni nuk mund të shkatërrohet kurrë. Ai mund të transformohet, mund të përhapet, mund të bëhet praktikisht i paarritshëm, por nuk mund të zhduket krejtësisht. Kjo është një nga parimet themelore të fizikës. Nëse informacioni do të mund të shkatërrohej, atëherë ligjet e fizikës nuk do të ishin të kthyeshme. Ju nuk do të mund të rindërtonit të kaluaren nga e tashmja. Kauzaliteti do të thyej. Pra, kemi një konflikt themeltar. Relativiteti i përgjithshëm thotë që informacioni bie në vrimën e zezë dhe humbet përgjithmonë. Mekanika kuantike thotë që informacioni nuk mund të humbas kurrë. Të dy këto teori janë testat më të sakta të fizikës. Të dyja kanë qenë të konfirmuara nga mijëra eksperimente, por ato nuk mund të jenë të dy të sakta kur bëhet fjalë për vrimtat e zeza. Në vitin 1074, Stephen Hawking zbuloi diçka të çuditshme. Ai tregoi që vrimtat e zeza nuk janë plotësisht të zeza. Ato lëshojnë rrezatim, një lloj rrezatimi termik që tani quhet rrezatimi Hawking. Ky rrezatim shkaktohet nga efektet kuantike afër horizontit të ngjarjeve. Grimcat virtuale që formohen në qift gjithandej në hapësirë mund të ndahen nga horizonti i ngjarjeve. Një grimc bie në vrimën e zezë, ndërsa grimca tjetër ikën si rrezatim. Por këtu është problemi. Rrezatimi Hawking nuk mban asnjë informacion për atë që ra në vrimën e zezë. Është plotësisht rastësor, plotësisht termik.
Është si rrezatimi që vjen nga një objekt i nxehtë që nuk mban asnjë informacion për përbërjen e objektit. Pra, nëse vrimta e zezë avullohet plotësisht përmes rrezatimit Hawking, i cili është procesi që eventualisht do të ndodhë, atëherë gjithë informacioni që ra në vrimën e zezë do të humbas përgjithmonë. Kur Hawking paraqiti këtë argument, ai shkaktoi një debat të ashpër që zgjati për dekada. Disa fizikanë, veçanërisht ata që specializohen në teoritë e kordave, argumentuan që informacioni nuk humbet. Në vend të kësaj, ai është i koduar në rrezatimin Hawking në një mënyrë shumë të hollë që ne nuk mund ta zbulojmë ende. Sipas këtij shikimi, nëse do të mund të mblevni të gjithë rrezatimin që vjen nga një vrimë zezë që avullohet dhe nëse do të mund ta analizonit atë me mjaft kujdes, do të mund të rindërtonit gjithçka që ra në vrimën e zezë. Në vitin 2004, Hawking vetë ndryshoi mendjen e tij. Në një konferencë në Dublin, ai paraqiti një argument të ri, që informacioni mund të ruhet. Por propozimi i tij ishte i komplikuar dhe i pasigurt, dhe shumë fizikanë nuk u bindën. Debati vazhdoi. Në vitin 2012, Joseph Polchinski nga Universiteti i Kalifornisë në Santa Barbara propozoi një paradoks të ri, të quajtur muri i zjarit. Sipas këtij paradoksi, nëse informacioni ruhet, atëherë duhet të ketë një mur zjari të rrezatimit të fuqishëm pikërisht në horizontin e ngjarjeve. Çdo gjë që përpiqet të kalojë përmes horizontit do të djegjej menjëherë. Por kjo kontradikton me parashikimin e Einsteinit që asgjë e pazakont nuk ndodh në horizont. Ju mund të kaloni përmes horizontit pa vënë re asgjë të veçantë. Vetëm pasi të jeni brenda, do të realizoni që nuk mund të ktheheni. Pra tani kemi 3 mundësi, dhe të trija janë problematike. E para, informacioni humbet, gjë që kontradikton mekanikën kuantike. E dyta, ka një mur zjari, gjë që kontradikton relativitetin e përgjithshëm. E treta, digja fundamentalisht gabim me të kuptuarit ton të hapësirës, kohës dhe informacionit. Disa fizikanë kanë propozuar që zgjidhja mund të jetë në një koncept të quajtur R bar E për R. Kjo është një lidhje e propozuar nga Juan Maldacena dhe Leonard Susskind në vitin 2013 midis dy fenomeneve kuantike. E-R qëndron për Einstein-Rosen, që është një lloj ure hapësinore, një tunel që lidh dy pika të largëta në hapësirë. E-P-R qëndron për Einstein-Podolsky-Rosen, që është fenomeni i përplasjes kuantike që ne diskutuam më parë. Sipas propozimit E-R bar E-P-R, çdo qift i grimcave të përplasura është i lidhur nga një urë hapësinore mikroskopike. Kur ju matni njërin grimc, ju nuk po shkaktoni një sinjal më të shpejtë se drita që të shkojë te grimca tjetër. Në vend të kësaj, ju po lëvizni përmes urës hapësinore. Hapësira dhe përplasja kuantike janë të njëjta gjë, thjesht të shikuara nga perspektiva të ndryshme. Nëse kjo ide është e saktë, atëherë mund të zgjidh paradoksin e vrimave të zeza. Informacioni që bie në një vrim të zezë mund të jetë i lidhur me rrezatimin Hawking përmes urave hapësinore mikroskopike. Kështu, informacioni nuk humbet, por thjesht transferohet në një mënyrë që ne nuk mund ta perceptojmë drejt për drejt. Por edhe kjo zgjidhje ngre pyetje të reja. Nëse hapësira vetë është e krijuar nga përplasja kuantike, atëherë çfarë është hapësira në të vërtetë? A është ajo thjesht një iluzion i krijuar nga ndërveprimet e grimcave kuantike? A është hapësira emerjente, diçka që del nga një nivel më themelor i realitetit që ne nuk mund ta perceptojmë drejt për drejt? Këto pyetje na çojnë në enigmën tonë të katërt. Graviteti kuantik. Si mund të bashkojmë relativitetin e përgjithshëm, teorinë që përshkruan gravitetin dhe strukturën në shkallë të madhe të hapësirës dhe kohës, me mekanikën kuantike, teorinë që përshkruan sjelljen e grimcave në shkallën më të vogël. Këto dy teori janë qenë se më të suksesshmet në historinë e fizikës, por ato janë plotësisht të papajtueshme me njëra tjetrën. Relativiteti i përgjithshëm vepron në një botë ku hapësira dhe koha janë të vazhdueshme, të lmuara, të përcaktuara. Mekanika kuantike vepron në një botë ku gjithçka është diskrete, probabilistike, të papërcaktuara. Relativiteti i përgjithshëm nuk di asgjë për parimin e pasigurimit. Mekanika kuantike nuk di asgjë për lakimin e hapësirës dhe kohës. Për pothuajse një shekull, fizikanët kanë përpjekur të zhvillojnë një teori të gjithçkaje,
një teori e vetme që do të bashkojë këto dy përshkrime të papajtueshme të realitetit. Ka pasur shumë kandidat. Teoria e kordave është më e famshë. Sipas teorisë së kordave, grincat themelore nuk janë pika me 0 për mas, por korda të vogla një-dimensionale që vibrojnë. Mënyrat e ndryshme të vibrimit korespondojnë me grinca të ndryshme. Një mënyrë e vibrimit krijon një elektron, një tjetër krijon një foton, një tjetër krijon një graviton, grincën hipotetike që bart forcën e gravitetit. Teoria e kordave ka një avantazh të madh. Ajo përfshin natyrshëm gravitetin. Në teoritë konvencionale të grincave, graviteti është e vështirë për t'u përfshirë sepse shkakton sasi të pafundme në llogaritjet. Por në teorinë e kordave, këto pafundësi anulohen dhe graviteti del natyrshëm nga matematika. Por teoria e kordave ka gjithashtu probleme serioze. E para, ajo kërkon që hapësira të ketë më shumë se 4 për mas. Sipas versioneve të ndryshme të teorisë, hapësira mund të ketë 10, 11 apo edhe 26 për mas. Ku janë këto për mas shtesë? Teoria thot që ato janë QUOTE 60E1, kaq të vogla sa që ne nuk mund t'i perceptojmë ato. Por kjo nuk është një zgjidhje shumë kënaqëse. E dyta, teoria e kordave bën parashikime shumë pak që mund të testohen eksperimentalisht. Energjitë në të cilat efektet e kordave do të bëhen të dukshme janë aq të larta, saqë asnjë përshpejtuesi grincave në tokë, madje as përshpejtuesin e madh të hadroneve, nuk mund t'i arrijë ato. Për të testuar teorinë e kordave drejt për drejt, do të na duhej një përshpejtuesi grincave me përmasën e të gjithë sistemit diellor. Kjo është praktikisht e pamundur. E treta, teoria e kordave nuk është një teori e vetme. Ekzistojnë 5 versione të ndryshme të teorisë së kordave dhe secili prej tyre përshkruan një univers të ndryshëm. Në vitet 90 u zbulua që të 5 versionet janë në të vërtet aspekte të ndryshme të një teorie më të përgjithshme, të quajtur teoria M. Por çfarë është teoria M? Askush nuk e di me siguri. Nuk ka asnjë formulim i plot matematikor i teorisë M. Një alternativë ndaj teorisë së kordave quhet gravitet kuantik lak. Sipas kësaj teorie, hapësira vet nuk është e vazhdueshme, por e bërë nga njësi të vogla diskret të quajtura _quote_42_. Imagjinoni që hapësira është si një pëllhur të endur nga fije të vogla. Nga larg, pëllhura duket e lmuar dhe e vazhdueshme. Por nëse do të mund të zmadhonim mjaftueshëm, do të shinit fijet individuale. Laksitet e hapësirës janë jashtëzakonisht të vogla. Ato janë në shkallën Planck, që është rreth 1,35 pas presjes 100 metra. Kjo është aq e vogël sa që e bën atomi të duket i madh në krahasim. Në këtë shkallë, koncepti i një vendodhje të saktë humbet kuptimin. Ju nuk mund të tregoni se ku është diçka në një hapësirë më të vogël se një lak. Graviteti kuantik lak ka avantazhin që është më i thjeshtë matematikisht se teoria e kordave dhe nuk kërkon përmas shtesë. Por ai ka gjithashtu probleme të veta. Më e rëndësishmja, graviteti kuantik lak ende nuk ka arritur të riprodhojë relativitetin e përgjithshëm në kufijtë e tij. Pra, ne nuk dim nëse ai është në të vërtetë përshkrimi sakt i realitetit. Në vitin 2011, një grup fizikanësh propozoi një ide edhe më radikale, të quajtur teoria e përplasjes. Sipas kësaj teorie, hapësira koha vet nuk është themelore, por është një pasojë e përplasjes kuantike. Grimkat e përplasura formojnë një rrjet dhe ky rrjet krijon iluzionin e hapësirës dhe kohës. Nëse kjo ide është e saktë, atëherë hapësira dhe koha janë vetëm mënyra të përshtatshme për të përshkruar relacionet midis grimkave të përplasura. Ato nuk janë _QUOTE_43_reale që ekzistojnë pavarësisht. Ato janë vetëm koncepet që ne përdorim për të organizuar përvojat tona. Në nivelin më themelor të realitetit, nuk ka hapësirë, nuk ka kohë. Ka vetëm grinca të përplasura dhe relacionet midis tyre. A mund të jetë ky shikimi i saktë? Disa eksperimente të fundit janë duke dhënë mbështetje indirekte.
Në vitin 2019, fizikanët nga Universiteti i Vjenës dhe Instituti të Teknologjisë në Massachusetts realizuan një eksperiment ku treguan që du grinca të përplasura mund të sillen sikur të ishin të lidhura nga një urë hapësinore. Kjo mbështet idenë që hapësira mund të jetë krijuar nga përplasja. Por edhe nëse hapësira dhe koha janë të krijuara nga përplasja, ne ende duhet të shpjegojmë përse percepton hapësirën dhe kohën ashtu siç e bëjmë. Përse koha duket sikur rrjedh vetëm në një drejtim? Përse nuk mund të kthehemi në të kaluarën? Përse e tashmia është ndryshe nga e kaluara dhe e ardhmja? Kjo na çon në enigmën tonë të pestë dhe të fundit. Shigjeta e kohës. Problemi i ardhjes. Përse koha ka një drejtim? Përse ne kujtojmë të kaluarën por jo të ardhmen? Përse gjërat plaken, prishen, dekompozohen? Përse universi po lëviz nga një gjendje organizuar drejt një gjendje kaotike? Ligjet themelore të fizikës janë simetrike në kohë. Nëse ju luani një film të një ndërveprim të grimcave mbrapsht, do të shihni ende një ndërveprim të vlefshëm që respekton ligjet e fizikës. Nuk ka asgjë në ekuacionet e mekanikës kuantike apo në ekuacionet e relativitetit të përgjithshëm që të thotë që koha duhet të rrjedhë përpara. Ligjet janë të njëjta nëse koha shkon përpara ose mbrapsht. Dhe megjithatë, përvoja jonë e kohës është profundisht asimetrike. E kaluara është fikse, e pakthyeshme. E ardhmja është e hapur, e pasigurt. E tashmja është momenti ku kaluara transformohet në të ardhmen. Kjo asimetri quhet kuotë 44. Shpjegimi standard i shigjetas së kohës vjen nga termodinamika, shkenca e ngjehtësisë dhe energjisë. Ligji i dytë i termodinamikës thotë që entropia e një sistemi të mbyllur gjithmonë rritet me kalimin e kohës. Entropia është një masë e çrregullimit, e kaosit. Kur entropia rritet, gjërat bëhen më pak të organizuara, më pak të parashikueshme, më pak të dobishme. Kur ju thyen një vezë, entropia rritet. Vezva e thyer është më e organizuar se veza e plot. Ju mund të thyeni një vezë lehtësisht, por nuk mund ta ribëni atë. Ju mund të djegni një copë lëndë, por nuk mund ta riktheni lëndën nga hiri dhe tymi. Kjo është sepse entropia rritet. Por përse entropia rritet? Përse universi nisi në një gjendje me entropin shumë të ulët në Big Bang dhe është duke u lëvizur drejt një gjendje me entropi shumë të lartë në të ardhmen. Nuk ka asgjë në ligjet e fizikës që të kërkoj këtë. Ligjet do të ishin po aq të vlefshme në një univers ku entropia zvoglohet në vend që të rritet. Një shpjegim i mundshëm është _QUOTE_25_25_. Universi nisi në një gjendje shumë speciale, shumë të organizuar, me entropi shumë të ulët. Big Bangu nuk ishte një shpërtim kaotik, por një ngjarje shumë e koordinuar, ku gjithë masa dhe energjia e universit ishte e përqendruar në një rajon shumë të vogël. Që nga ajo kohë, entropia ka qenë duke u rritur, sepse ka shumë më shumë mënyra për universin të jetë i organizuar se sa të jetë i organizuar. Por ky shpjegim vetëm kalon pyetjen më tej. Përse universi nisi në një gjendje me entropi të ulët? Çfarë vendosi atë në atë gjendje? A ishte një zgjedhje e rastësishme? A ishte një pasojë e paevitueshme e disa ligjeve më themelore? Disa fizikanë kanë propozuar që kushti fijestar mund të jetë i lidhur me gravitetin kuantik. Në shkallën Planck, ku efektet kuantike të gravitetit bëhen të rëndësishme, koncepti i kohës mund të humbas kuptimin. Mund të mos ketë asnjë _quote_26_ i universit në kuptimin tradicional. Në vend të kësaj, universi mund të ketë lindur nga një gjendje kuantike ku koha nuk ekzistonte ende. Roger Penrose, fituesi i çmimit Nobel për fizikë në vitin 2020, ka propozuar një ide tjetër radikale të quajtur QUOTE47. Sipas kësaj teorie, Big Bang U nuk ishte fillimi i kohës, por ishte një fazë tranzicioni nga një univers i mëparshëm. Universi kalon përmes cikleve të pafundme të zgjerimit dhe rilindje. Në fund të çdo cikli, kur universi është bërë shumë i ftohtë dhe i shpërdar, ai, për shkallën e tij, dhe kjo mund të shihet si një Big Bang i ri nga perspektiva e ciklit të ardhshëm.
Nëse Penrose ka të drejtë, atëherë koha nuk ka fillim as fund. Universi ka qenë gjithmonë dhe do të jetë gjithmonë, duke kaluar përmes një seri të pafundme transformimesh. Shigjeta e kohës është vetëm një veçori e një cikli specifik, jo një veti themelore e realitetit. Por këto janë ende hipoteza, ide që nuk janë testuar plotësisht. E vërteta është që ne nuk e dim përse koha ka një drejtim. Ne nuk e dim përse e kaluara është ndryshe nga e ardhmja. Ne nuk e dim përse ne përjetojmë momentin e tanishëm që lëviz përmes kohës. Në vend që të shikojmë kohën si një dimension statik, ku e kaluara, e tashmja dhe ardhmja ekzistojnë njëkohësisht, disa filozof kanë argumentuar që shigjeta e kohës është një iluzion, një produkt i mënyrës se si truri ynë përpunon informacion. Sipas këtij shikimi, e kaluara dhe e ardhmja ekzistojnë në mënyrë të barabartë. Ndjenja jonë që, quote, 49 është i veçantë, është thjesht një karakteristike vetëdijes tonë, jo një veti e realitetit objektiv. Ju jeni një strukturë 4-dimensionale që shtrihet përmes kohës. Dhe ndjenja e quote 60 përmes kohës është vetëm mënyra se si truri juaj përpunon momentet e ndryshme të ekzistencës suaj. A është ky shikimi i saktë? Nuk e dim. Por ai ngre pyetje të thella rreth natyrës së vetëdijes dhe relacionit të saj me kohën. Nëse koha është vetëm një dimension si hapësira, atëherë pse nuk mund të lëvizemi nëpër kohë ashtu siç lëvizemi nëpër hapësirë? Pse nuk mund të shkojmë mbrapsht dhe ta ndryshojmë të kaluarën? Apo ndoshta mund? Dhe ne, thjesht nuk e kemi zbuluar, ende sesi. Paradokset e udhëtimit në kohë kanë marrë vëmendjen e fizikanëve për dekada. Nëse do të mund të udhëtoni të mbrapsht në kohë dhe të vrisnit gjyshin tuaj para se ai të kishte fëmijë, atëherë prindrit tuaj nuk do të lindeshin kurrë. Dhe ju nuk do të lindeshin kurrë. Dhe nuk do të mund të ktheheni mbrapsht në kohë për ta vrarë gjyshin tuaj. Kjo quhet _QUOTE_51_51_. Disa fizikanë argumentojnë që udhëtimi në kohë është i pamundur për arsye pikërisht të kësaj. Ligjet e fizikës nuk lejojnë paradokse. Të tjerët argumentojnë që interpretimi i shumë botëve i mekanikës kuantike zgjidh paradoksin. Kur ktheheni mbrapsht në kohë dhe vrisni gjyshin tuaj, ju krijoni një deg të re të universit, ku gjyshi juaj vdes dhe ju nuk lindni kurrë. Por në degën origjinale të universit, ju ende ekzistoni dhe ende keni udhëtuar mbrapsht në kohë. Por edhe nëse udhëtimi në kohë është i mundshëm në parim, ai mund të jetë praktikisht i pamundur. Ju do të nevojiteshin sasi të paimagjinueshme energjie. Ju do të duhej të manipulonit strukturën e vetë hapësirës dhe kohës. Dhe ju do të duhej të mposhnit të gjitha efektet kuantike që mund të shkatërrojnë makinën tuaj të kohës. Pra, edhe këtu, ne godasim murin. Ne nuk e dim nëse udhëtimi në kohë është i mundshëm. Ne nuk e dim përse koha rrjedh në drejtimin që rrjedh. Ne nuk e dim madje edhe çfarë është koha në një nivel themelor. Çfarë na tregojnë këto 5 enigma për gjendjen e fizikës moderne? Ato na tregojnë që pavarësisht të gjitha shkëlqimit ton shkencor, pavarësisht të gjitha zbulimeve tona, ne ende jemi duke qurë në errësirë kur bëhet fjalë për pyetjet më themelore rreth realitetit. Ne nuk e dim se çfarë është 85% e masës së universit. Ne nuk e dim se çfarë është 68% e energjisë së universit. Ne nuk dim se si truri krijon vetdijen. Ne nuk dim se çfarë ndodh me informacionin në vrimta të zeza. Ne nuk dim se si të bashkojmë gravitetin me mekanikën kuantike. Ne nuk dim përse koha ka një drejtim. A është kjo një dështim i shkencës? Jo. Kjo është thelbi i shkencës. Shkenca nuk është një koleksion faktesh. Shkenca është një proces i përshkimit të pyetjeve, të testimit të hipotezave, të zbulimit të gabimeve, të riorganizimit të ideve. Çdo përgjigje që ne zbulojmë ngre pyetje të reja. Çdo mur që ne thyejmë zbulon një mur tjetër më tej. Dhe kjo është ajo që e bën shkencën emocionuese. Nëse ne do të kishim të gjitha përgjigjet, nëse ne do të e kuptonim çdo gjë, atëherë nuk do të kishte asgjë më për të zbuluar.
universi do të ishte një libër i mbyllur. Por universi nuk është një libër i mbyllur. Ai është një mistër i pafund që fton eksplorimin. Mendoni për këtë. Para 100 vitesh, ne nuk e dinim që universi po zgjerohej. Ne nuk e dinim që ekzistonin galaktika të tjera përveç tonatës. Ne nuk e dinim për kuarket, për bosonet, për 10 përmas shtesë të mundshme. Dhe megjithatë, tani ne po bëjmë pyetje që njerëzit 100 vjet më parë as nuk mund ta imagjinonin. Çfarë do të dim 100 vjet nga tani? Çfarë pyetjesh do të bëjmë që ne sot as nuk mund t'i imagjinojmë? A do të kemi zgjidhur këto 5 enigma? A do të kemi zbuluar enigma të reja, edhe më të thella? Unë nuk mund t'ju jap përgjigje të këtyre pyetjeve. Askush nuk mund. Por ju mund t'jeni pjesë e procesit të zbulimit. Ju mund të mësoni për fizikën, të studioni matematikën, të bëheni shkencëtar. Ose ju mund thjesht të mbeteni kurioz, të bëni pyetje, të mos pranoni përgjigjet e lehta. Sepse në fund, ajo që na bën njerëz nuk është aftësia jonë për të ndarë informacion. Kompjuteret mund ta bëjnë atë. Ajo që na bën njerëz është aftësia jonë për të çuditur, për të pyetur, për të kërkuar kuptim në një univers që duket pa kuptim. Ne jemi grimcat e universit që janë bërë të vetëdijshme. Ne jemi yjet që kanë mësuar të mendojnë. Ne jemi mënyra e universit për të kuptuar vetveten. Dhe nëse kjo nuk është e mjaftueshme për t'ju dhënë kuptim dhe qëllim, unë nuk e di se çfarë është. Pra vazhdoni të shikoni në qiell, vazhdoni të bëni pyetjet e pamundura. Vazhdoni të kërkoni përgjigje edhe kur përgjigjet janë të vështira, edhe kur ato kërcënojnë për të ndryshuar të gjitha që menduat se e dinit. Sepse çdo herë që e bëni këtë, universi bëhet pak më i vetëdijshëm për madhështinë e tij. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, kjo është arsyeja që ne jemi këtu. A mendoni që ne do ta zgjidhim ndonjëherë këto enigma, apo a janë ato mbiaftësitë tona si specie? Çfarë mendoni ju? Por le të ndalmi për një moment. Ka diçka që shkencëtarët rrallë flasin publikisht. Diçka që ata diskutojnë vetëm në mjediset private, pas derëve të mbyllura të konferencave akademike. Diçka që nëse do të njihej gjerësisht, mund të shkaktonte panik ose përçmim. Le të flasim për atë që shkenca nuk e di. Për eksperimentet që kanë dështuar, për teoritë që nuk funksionojnë, për të dhënat që kontradiktojnë njëra tjetrën. Në vitin 2017, një ekip nga Universiteti i Gjenevës u përpoq të riprodhoi rezultatet e famshme të Franco Vatza dhe Alberto Feletti rreth ngjashmërisë midis trurit dhe universit. Ata përdorën të njëjtën metodologji, të njëjtat algoritme, të njëjtin software analitik. Rezultati: dështimi plot. Ata nuk gjetën asnjë ngjashmëri statistikore, asnjë korelacion, vetëm zhurmë të rastësishme. Kur ata publikuan gjetjet e tyre, artikulli u injorua pothuajse plotësisht nga komuniteti shkencor. Përse? Sepse njerëzit preferojnë historinë e bukur të lidhjes kozmike më shumë se të dhënat që e kontradiktojnë atë. Por kjo nuk është rasti i vetëm. Çdo vit vjetra eksperimente dështojnë në heshtje. Çdo vit qindra hipoteza hiven në koshin e plearave. Shkenca që ju shihni në titujt e lajmeve është pjesa e shkëlqyeshme, e suksesshme, por për çdo zbulim të madh ka 100 dështime që askush nuk përmend. Merrni materien e errët. Ne kemi kërkuar për 50 vjet, kemi ndërtuar detektor në thellësitë e minierave, në fondet e oqeaneve, në stacionin hapësinor ndërkombëtar. Kemi shpenzuar miliarda dollar. Dhe çfarë kemi gjetur? Asgjë. Zero. Vetëm heshtje. Çdo eksperiment që duhet të ketë zbuluar grincat e materisë së errët ka dështuar. Çdo parashikim teorik që duhet të ishte konfirmuar ka qenë i gabuar. A është e mundur që materia e errët të mos ekzistojë fare? A është e mundur që ne të kemi gabuar për 50 vjet? Disa fizikan fillojnë ta mendojnë këtë seriozisht, por të tjerët thonë jo. Provat vëzhguese janë shumë të forta. Galaktikat sihen sikur ka masë të padukshme. Nuk mund ta shpjegojmë këtë në ndonjë mënyrë tjetër. Pra, ne vazhdojmë të kërkojmë, duke shpresuar që ndoshta eksperimenti i ardhshëm, detektori i ardhshëm, teknologjia e ardhshme do të na japë përgjigjen.
Dhe energjia e errët? Situata është eve ma e keqe. Ne as nuk e dim se ku të fillojmë të kërkojmë. Të paktën me materjen e errët ne mund të imagjinojmë grimca që mund të zbulohen, por energjia e errët mund të jetë një vetje vetë hapësirës, diçka që është gjithandej dhe askund. Si ta zbuloni diçka që është në çdo pikë të hapësirës në të njëjtën kohë? Le të flasim tani për diçka që është edhe më kontroverse: konstanta fundamentale e natyrës. Shpejtësia e dritës, ngarkesa e elektronit, konstanta e Planckut, konstanta gravitacionale. Këto numra duket se janë fiksuar në vlera specifike, por përse kanë pikërisht këto vlera, përse jo vlera të tjera? Në vitin 2001, John Webb nga Universiteti i New South Wales në Australi publikoi një punim që shkaktoi një debat të zjarrt. Ai kishte analizuar dritën e kuazarëve të largëta, objekte që janë aq larg saqë drita e tyre ka udhëtuar për miliarda vjet për të na arritur. Kur ajo dritë kalon përmes rreve të gazit kozmik, grincat në ato re absorbojnë frekuenca specifike të dritës. Këto frekuenca varen nga konstanta e strukturës së imët, një numër që përcakton forcën e ndërveprimeve elektromagnetike. Ajo që Webb zbuloi ishte e çuditshme. Konstanta e strukturës së imët duket se ishte pak më e vogël në të kaluaren e largët se sa është tani. Diferenca ishte e vogël, vetëm disa pjesë në 1 milion. Por nëse ishte reale, kjo do të thoshte që ligjet e fizikës po ndryshojnë me kalimin e kohës. Vetë struktura e realitetit po evoluon. Shumë fizikan ishin skeptik. Ata argumentuan që ndoshta Webb kishte bërë një gabim në analizën e tij. Ndoshta teleskopët kishin një gabim sistematik. Ndoshta gazrat kozmik nuk ishin aq të thjeshta sa ai mendonte. Por në vitet vijuese, disa grupe të tjera raportuan rezultate të ngjashme. Jo të gjithë, por disa. Debati vazhdon ende. Nëse konstantet fizike vërtet po ndryshojnë, atëherë çdo gjë që ne mendojmë se e dim për universin mund të jetë e gabuar. Ekuacionet tona, teoritë tona, parashikimet tona, të gjitha mbështeten në supozimin që ligjet e fizikës janë të njëjta kudo dhe gjithmonë. Nëse ato po ndryshojnë, atëherë universi është shumë më i çuditshëm se sa ne imagjinojmë. Por ka diçka edhe më të çuditshme. Nëse konstantet fizike mund të ndryshojnë, atëherë ndoshta ato janë zbutur në vlerat e tyre aktuale përmes një lloji procesi evolucionari. Ndoshta kanë ekzistuar universia të tjerë me konstante të ndryshme dhe këto universia nuk lejuan formimin e jetës. Universi ynë është special sepse konstantet e tij janë pikërisht ato që nevojiten për jetën. Kjo quhet parimi antropik dhe është një nga idet më kontroverse në fizik. Disa fizikan e urrejnë parimin antropik. Ata thonë që ai nuk shpjegon asgjë. Ai thjesht thotë që gjërat janë ashtu siç janë, sepse nëse nuk do t'ishin, ne nuk do t'ishim këtu për t'i vëzguar ato. Kjo është një tautologji, një rreth i mbyllur i arsyetimit që nuk na çon askund. Të tjerët argumentojnë që parimi antropik është i vetmi shpjegimi i mundshëm. Nëse ka një multivers me triliona universi të ndryshme, secili me konstante të ndryshme, atëherë padyshim që ne do të gjejmë veten në njërin nga universitat e rrallë ku jeta është e mundur. Por si mund ta testojmë këtë? Si mund të dimë nëse ekziston një multivers? Nëse universitat e tjera janë plotësisht të shkëputur nga yni, atëherë nuk ka mënyrë për t'i vëzguar ato. Teoria e multiversit bëhet më shumë filozofi se sa shkencë, dhe kjo shqetëson shumë shkencëtar. Le të kthehemi te vetdia. Kjo është ndoshta problemi më i vështirë i të gjithëve, sepse vetdia nuk është vetëm një mistër shkencor, ajo është persone. Ajo është ju. Çdo gjë që ju përjetoni, çdo mendim që keni, çdo ndjenjë që ndjeni, është pjesë e vetdijes. Dhe megjithatë, ne nuk kemi asnjë ide se si ajo funksionon. Në vitin 2018, një grup neurologësh nga Universiteti i Washingtonit realizuan një eksperiment të çuditshëm. Ata vendosën elektroda në trurin e pacientëve që po përgatiteshin për kirurgji të trurit për epilepsin. Këta pacient ishin të zgjuar gjatë operacionit dhe shkencëtarët mund të stimulonin rajone të ndryshme të trurit të tyre dhe të pyesnin se çfarë po përjetonin. Kur ata stimuluan korteksin motorik, pacienti lëvizi dorën e tij. Por pacienti tha që ai nuk kishte vendosur ta lëviz dorën. Dora ishte lëvizur vetë.
Kur ata stimuluan korteksin para prefrontal, pacienti tha që ai kishte vendosur ta lëvizi dorën, por dora nuk ishte lëvizur. Kur ata stimuluan rajonin e quajtur gyrus supramarginal, pacienti raportoi një dëshirë të fortë për ta lëvizur dorën, por nuk e lëvizi ata. Çfarë po tregon ky eksperiment? Ai tregon që vendimi për të lëvizur është i ndarë nga akti aktual i lëvizjes. Dhe të dyja janë të ndara nga vetëdia subjektive e zgjedhjes për ta lëvizur. Truri juaj po merr vendime para se ju të bëheni të vetëdijshëm për ato vendime. Ju mendoni që po zgjidhni lirisht, por në realitet vendimi është marrë tashmë në nivel subkonsistent. Kjo ngre pyetje trondice për vullnetin e lirë. A keni ju vullnet të lirë? Apo a jeni ju thjesht një pasagjer në trurin tuaj, duke vëzguar vendime që janë marrë tashmë nga procese neuronale që ju nuk mund t'i kontrolloni? Filozofat dhe shkencëtarët kanë debatuar këtë pyetje për shekulli dhe ne ende nuk kemi një përgjigje të qartë. Por le të shkojmë edhe më thellë. Le të pyesim një pyetje që shumica e njerëzve kanë frikë ta bëjnë. A jeni ju realiteti vërtet? Apo a jeni ju një simulim? Në vitin 2003, filozofi Nick Bostrom nga Universiteti i Oxfordit propozoi një argument që ka bërë që shumë fizikan ta humbasin gjumin. Ai argumentoi që të paktën njëra nga 3 propozime duhet të jetë e vërtet. E para, qytetërimet avancuara shkatërrohen para se të arrijnë nivelin teknologjik ku mund të krijojnë simulime të detajuara të universit. E dyta, qytetërimet avancuara nuk janë të interesuara për të krijuar simulime. E treta, ne jemi pothuajse me siguri duke jetuar në një simulim. Arsyetimi i tij është i thjeshtë. Nëse është e mundur të krijohen simulime të detajuara të universit dhe nëse qytetërimet avancuara janë të interesuara për t'i krijuar ato, atëherë numri i universave të simuluara do të tejkalojë me shumë numrin e universave reale. Pra ka shumë më tepër gjasa që ju të jeni në një simulim se sa në realitetin bazë. A mund të testojmë këtë? Disa fizikan kanë propozuar mënyra. Nëse ne jemi në një simulim, atëherë simulimi duhet të ketë një rezolut të fundme, një piksel më të vogël. Kjo do të ishte shkalla Planck, ku hapësira dhe koha bëhen diskrete në vend që të jenë të vazhdueshme. Dhe në fakt, disa teori të gravitetit kuantik, si graviteti kuantik lak, parashikojnë pikërisht këtë. A është kjo një evidencë që ne jemi në një simulim? Apo është thjesht një përputhje? Një tjetër mënyrë për të testuar hipotezën e simulimit do të ishte të kërkoheshin gabime në simulim, anomali që nuk mund të shpjegohen nga ligjet e fizikës. Por nëse simuluesi është mjaftueshëm i avancuar, ai mund të korrigjojë çdo gabim që ne zbulojmë, ose edhe të fshijë kujtesën tonë të zbulimit. Ne nuk do të mund ta dinim kurrë. Kjo tingëllon si shkencë fantastike, por në të vërtet disa nga fizikanët më të respektuar në botë e marrin seriozisht këtë ide. Në vitin 2016, Elon Musk tha publikisht që ai beson se ka vetëm 1 në miliard shansi që ne të mos jemi në një simulim. Neil deGrasse Tyson, astrofizikani i famshëm, tha që ai e vlerëson probabilitetin në 50%. Por kjo na çon në një pyetje edhe më të thellë. Nëse ne jemi në një simulim, kush po e drejton ata? Dhe a janë ata vetë në një simulim? A ka një kaskadë të pafundme të simulimeve, secili duke simuluar tjetrin? Apo ka një nivel bazë të realitetit ku dikush, diku, po ekzekuton programin që krijon universin ton? Këto janë pyetje që nuk mund t'i përgjigjemi, por fakti që ne po i bëjmë ato, fakti që ne po i marrim seriozisht ato, tregon se sa larg kemi ardhur nga mendjemadhësia shkencore e shekullit të 19, kur njerëzit mendonin se ligjet e fizikës ishin pothuajse të plota. Le të kthehemi te vrimtat e zeza, sepse ka zhvillime të fundit që janë vërtet tronditse. Në vitin 2019, Event Horizon Telescope, një rrjet global i teleskopëve radio, mori fotografinë e parë ndonjëherë të një vrime të zezë, ose më saktë, ai mori një fotografi të hijes së vrimës së zezë kundër sfondit të rrezatimit të nxehtë që e rrethon atë. Vrima e zezë është në qendrën e galaktikës M27, rreth 55 milion vjet dritë larg nga ne.
Masa e saj është rreth 6,5 miliard herë masa e diellit. Dhe fotografia konfirmoi parashikimet e relativitetit të përgjithshëm me saktësi të jashtëzakonshme. Vrima e zezë dukej pikërisht ashtu siç Einsteini kishte parashikuar 104 vjet më parë. Por kjo fotografi gjithashtu ngre pyetje të reja. Një prej tyre është: çfarë po ndodh në qendër të vrimës së zezë, në singularitet? Sipas relativitetit të përgjithshëm, densiteti dhe lakoria e hapësirës bëhen të pafundme. Por pafundësit në fizik zakonisht nënkuptojnë që teoria jon është e prishur. Ato janë sinjale që kemi arritur në kufrin ku teoria jon nuk është më e vlefshme. Për të kuptuar çfarë ndodh në qendër të vrimës së zezë, ne kemi nevojë për një teori të gravitetit kuantik, por ne nuk kemi një ende. Kështu që ne nuk mund të themi asgjë të sigurt për singularitetin. Ndoshta ai nuk është një pikë me densitet të pafund. Ndoshta ai është një rajon i vogël ku efektet kuantike e pengojnë kolapsin e plot. Ndoshta ai është një urë drejt një universi tjetër. Ndoshta ai është diçka tjetër fare që ne as nuk mund ta imagjinojmë. Dhe çfarë ndodh me informacionin që bie në vrimën e zezë? Stephen Hawking kaloi dekada duke u munduar ta zgjidhte këtë paradoks. Në vitin 2014, ai propozoi një ide të re, që informacioni nuk bie në të vërtetë në vrimën e zezë, por kodohet në horizontin e ngjarjeve. Sipas kësaj idee, çfarëdo që bie në një vrim të zezë, lë një _QUOTE_59_ në horizont. Dhe kjo shenjë më vonë ridal në rezatimin Hawking. Por kjo ide ka problemet e veta. Nëse informacioni kodohet në horizont, atëherë ai duhet të jetë në dy vende në të njëjtën kohë, brenda vrimës dhe në horizont. Kjo shkakton një shkelje të një parimi fundamental të mekanikës kuantike të quajtur _QUOTE_60_. Ju nuk mund të kopjoni informacion kuantik. Pra, ose informacioni është brenda, ose është jashtë. Nuk mund të jetë në të dy vendet. Përpjekja për ta zgjidhur këtë paradoks ka çuar në disa prej ideve më të çuditshme në fizik. Një prej tyre është ideja e QUOTE-61. Sipas kësaj ideje, të gjithë informacioni në një rajon tredimensional të hapësirës mund të kodohet në kufirin dydimensional të atij rajoni. Është sikur universi të ishte një hologram gjigant, ku çdo gjë që shohim në 3 dimensione është në të vërtetë një projekcion nga një sipërfaqe dydimensionale. Kjo tinglon çmenduri, por matematika e mbështet ata. Dhe në vitin 1997, fizikani Juan Maldacena zbuloi një lidhje konkrete midis një teorie gravitacionale në një hapësirë me 5 dimensione dhe një teori kuantike pa gravitet në kufirin 4-dimensional të asaj hapësire. Kjo lidhje quhet korrespondenca ADS-CFT dhe është një nga zbulimet më të rëndësishme në fizikën teorike të viteve të fundit. Nëse universi vërtet është holografik, atëherë dimensioni që ne e perceptojmë si _QUOTE_62_ mund të jetë një iluzion. Realiteti themelor mund të jetë 2-dimensional dhe 3 dimensionet që ne përjetojmë janë të krijuara, të ngjashme me mënyrën që një hologram 2-dimensional krijon imazhin e një objekti 3-dimensional. Çfarë do të thoshte kjo për natyrën e realitetit? Çfarë do të thoshte për përvojat tona, për ndjenjat tona, për vetëdijen tonë? Nëse gjithçka që ne përjetojmë është një projekcion nga një sipërfaqe 2-dimensionale, atëherë çfarë jemi ne në të vërtetë? Këto janë pyetje që na çojnë në kufijtë e të menduarit njerëzor, dhe megjithatë, ato janë pyetje që fizikanët po i bëjnë çdo ditë duke u përpjekur të kuptojnë natyrën themelore të realitetit. Por ndoshta pyetja më e rëndësishme e të gjithave është kjo: përse ka diçka në vend të asgjëje? Përse ekziston universi fare? Kjo është pyetja ultimale e ekzistencës dhe është një pyetje që shkenca mund të mos jetë kurrë në gjendje t'i përgjigjet.
Fizikani amerikano-gjerman Andreas Albrecht ka thënë: ligjet e fizikës mund të na tregojnë se si universi evoluon pasi ai ekziston, por ato nuk mund të na tregojnë përse ai fillon të ekzistojë në vendin e parë. Kjo është jashtë fushës së shkencës. Megjithatë, disa fizikan kanë përpjekur të adresojnë edhe këtë pyetje. Lawrence Krauss, një kozmolog i njohur, ka argumentuar që universi mund të ketë dalë nga asgjë përmes proceseve kuantike. Sipas mekanikës kuantike, fluktuacione kuantike mund të krijojnë çifte grimkash dhe antigrimkash nga vaku. Krauss argumenton që në një shkallë kozmike, një fluktuacion i ngjashëm mund të ketë krijuar të gjithë universin. Por kritikat e tij shpejt kanë treguar një problem me këtë argument. Vakui kuantik nuk është asgjë në kuptimin filozofik. Ai është një gjendje me energji minimale që ende ka strukturë dhe ligje. Ai ende është diçka. Pra të thuash që universi erdhi nga vakui kuantik, nuk është të thuash që ai erdhi nga asgjëja. Është thjesht të shtyesh pyetjen një hap prapa. Përse ekziston vakui kuantik? Përse ekziston mekanika kuantike? Mund të jetë që shkenca nuk mund t'i përgjigjet pyetjeve ultimale. Mund të jetë që çdo shpjegim shkencor kërkon një shpjegim më të thellë dhe ne përfundojmë në një regres të pafund. Ose mund të jetë që ka një nivel themelor i cili thjesht ekziston pa asnjë shpjegim të mëtejshëm. Ky nivel mund të jetë perëndia, ose ligjet e fizikës, ose diçka tjetër fare. Filozofi Ludwig Wittgenstein ka thënë: "Kë i kuptim thellë kap thelbin e dilemes tonë." Ne mund të mësojmë shumë për universin, për ligjet e tij, për strukturën e tij, por pyetja e thellë e ekzistencës mund të mbetet përgjithmonë jashtë aftësisë sonë për ta kuptuar. A ju shqetëson kjo? A ju bën kjo të ndiheni të vogël dhe të parëndësishëm? Apo a ju bën kjo të ndiheni të lidhur me diçka më të madhe, me një mistër që të kalon? Unë besoj që ka diçka të bukur në faktin që ne nuk kemi të gjitha përgjigjet. Ka diçka që është thellësisht njerëzore në aktin e pyetjes, në aspiratën për të kuptuar. Edhe kur kuptimi i plot është jashtë aftësive tona. Ne jemi qenie të vogla në një univers të pafund. Jetët tona janë momente të shkurtra në kronologjinë kozmike. Dhe megjithatë, ne kemi aftësinë për të kuptuar ligjet që qeverisin yjet, për të parë më shumë se 130 miliard vjet prapa në kohë në qastet pas Big Bangut, për të manipuluar grincat më të vogla të materisë dhe për të imagjinuar dimensione që ne nuk mund t'i perceptojmë. Kjo është mrekullia e qëndësisë njerëzore. Kjo është ajo që na ndan nga çdo krijesë tjetër në këtë planet. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, kjo është ajo që na bën të veçantë në të gjithë universin. Por le të mbyllim me një mendim të fundit. Të gjitha këto enigma, të gjitha këto paradokse, të gjitha këto pyetje pa përgjigje, mund të na tregojnë diçka të thellë rreth natyrës së realitetit vet. Mund të jetë që realiteti nuk është i përcaktuar deri në fund. Mund të jetë që në nivelin më themelor, universi është i paqartë, i paqëndrueshëm, i hapur ndaj mundësive të shumta. Fizikani John Wheeler, një nga themeluesit e fizikës moderne, ka propozuar një ide të quajtur universi pjesëmarrës. Sipas kësaj ideje, vëzhguesit, qenijet e vetëdijshme si ne, janë jo vetëm pasagjer pasiv në univers, por pjesëmarrës aktiv në krijimin e realitetit. Akti i vëzhgimit, akti i matjes, akti i pyetjes, të gjitha këto kontribuojnë në përcaktimin e asaj që është reale. Nëse Wheeler kishte të drejtë, atëherë universi dhe ne jemi të lidhur në një farë mënyre që ne sapo fillojmë ta kuptojmë. Ne nuk jemi vetëm krijesat universit, ne jemi bashk krijues. Pyetjet tona formojnë përgjigjet, vëzhgimet tona përcaktojnë realitetin. Kjo nuk do thotë që ne mund të ndryshojmë realitetin vetëm duke menduar për të. Ligjet e fizikës ende mbahen, por ajo do thotë që në një kuptim të thellë, ne dhe universi jemi një. Ne nuk jemi të ndarë nga realiteti që po studiojmë. Ne jemi pjesë e tij. Pra kur pjesim çfarë është universi, ne po pjesim gjithashtu çfarë jemi ne. Kur pjesim si funksionon realiteti, ne po pjesim gjithashtu si funksionojmë ne. Çdo zbulim rreth universit është një zbulim rreth nesh. Çdo pyetje pa përgjigje rreth realitetit
është një pyetje pa përgjigje rreth natyrës sonë të thellë. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, kjo është mësimi më i madh që këto 5 enigma na mësojnë. Jo që ne jemi të vegjël dhe të parëndësishëm, por që ne jemi të lidhur intime me të gjithë universin, që çdo atom në trupin ton është i lidhur me çdo yll në qiell, që çdo mendim në mendjen ton është i lidhur me strukturën më të thellë të realitetit. Ne jemi universi që është zgjuar dhe po shikon veten. Ne jemi yjet që po mësojnë të pyesin. Ne jemi mënyra e realitetit për të bërë i vetëdijshëm për vetveten. Dhe nëse kjo nuk ju jep një ndjenjë kuptimi, nëse kjo nuk ju bën të shihni jetën tuaj në një dritë të re, atëherë unë nuk e di se çfarë do të bëj. Pra ecni në natyrë sonte. Shikoni yjet. Mendoni për faktin që ato yje janë miliarda vjet larg. Drita e tyre ka udhëtuar përmes hapësirës për më shumë kohë se sa ekziston specia jon. Dhe kur ajo dritë godët syrin tuaj, kur ju e perceptoni atë, kur ju mendoni për të, ju jeni duke bërë diçka të jashtëzakonshme. Ju jeni duke bashkuar të tashmen me të kaluarën e largët. Ju jeni duke lidhur veten tuaj me univers. Ju nuk jeni të vegjël. Ju nuk jeni të parëndësishëm. Ju jeni mrekullia kozmike, produkti i 38 miliard vjetëve evolucioni, eksprimi i organizuar më kompleks i materisë që ne dim në të gjithë universin. Mos e harroni kur këtë, dhe mos ndaloni kur së bëri pyetjet e mëdha edhe kur përgjigjet duken të pamundshme. Sepse në pyetje, ne gjejmë kuptimin ton. Në kurreshtje, ne gjejmë qëllimin ton. Në enigma, ne gjejmë bukurinë. Dhe në fund, ndoshta kjo është mjaftueshëm. Por le të shqyrtojmë diçka praktike. Si na ndikojnë këto 5 enigma në jetën tonë të përditshme? A kanë ato ndonjë rëndësi për dikë që thjesht po përpiqet të mbijetojë, të ushqej familjen e tij, të gjej kuptim në një botë kaotike? Përgjigja është po, absolutisht po. Dhe ja pse. Çdo teknologji që ju përdorni sot, çdo pajisje elektronike në shtëpinë tuaj, çdo kompjuter, çdo telefon, çdo LED që ndriçon dhomën tuaj, është ndërtuar mbi parimet e mekanikës kuantike. Pa të kuptuarit ton të sjelljen së çuditshme të elektronëve, ne nuk do të kishim tranzistor. Pa tranzistor, ne nuk do të kishim mikroprocesor. Pa mikroprocesor, ne do të ishim ende duke jetuar në botën e viteve 50. Materia e errët dhe energjia e errët mund të duken si koncepte abstrakte që janë jashtë jetës sonë të përditshme, por në të vërtetë, ato përcaktojnë fatin e të gjithë universit dhe përrjedoj fatin e yjet ton, të planetit ton, të civilizimit ton. Nëse energjia e errët do të ishte pak më e fortë, universi do të kishte shpërthyer kaq shpejt sa që yjet dhe planetët nuk do të kishin pasur kohë të formoheshin. Nëse do të ishte pak më e dobët, universi do të kishte kolapuar mbrapsht në vetvete para se jeta të mund të evoluonte. Ne jemi këtu sepse konstantet e universit janë pikërisht ato që duhet të jenë. Kjo nuk është vetëm një kurreshtje shkencore, kjo është arsyeja që ju ekzistoni. Dhe çfarë rreth vetëdijes? Nëse ne do të kuptonim se si truri krijon vetëdijen, ne mund të jemi në gjendje të trajtojmë sëmundje si Alzheimeri, skizofrenia, depresioni në mënyra që sot janë të paimagjinueshme. Ne mund të jemi në gjendje të krijojmë inteligjencë artificiale të vërtet, makinat që nuk vetëm që mendojnë, por që janë të vetëdijshme. Ne mund të jemi në gjendje të zgjerojmë vetëdijen tonë përtej kufive të trurit biologjik, duke ndoshta arritur një lloj të pandjeshmërisë. Këto nuk janë fantazi shkencë fantastike. Këto janë mundësi reale që varen nga zgjidhja e enigmës së vetëdijes. Por le të jemi të sinqert për diçka tjetër. Zgjidhja e këtyre enigmave do të sjellë gjithashtu rreziqe. Njohuritë e reja janë gjithmonë thika me dy tehe. Ato mund të përdoren për të krijuar, por edhe për të shkatërruar. Kur ne zbuluam se si të ndajmë atomin, ne fitonim një burim energjie që mund të pushonte miliona, por ne krijuam gjithashtu armë që mund të shkatërronin civilizimin. Kur ne zbuluam antibiotikët, ne shpëtuam miliarda jetë, por ne krijuam gjithashtu bakteria rezistente që tani po kërcënojnë për të na kthyer në epokën para antibiotikëve. Çfarë do të ndodhë nëse ne zbulojmë si të manipulojmë vetëdijen?
Çfarë do të ndodhë nëse ne zbulojmë si të kontrollojmë materien e errët dhe energjinë e errët? Çfarë do të ndodhë nëse ne zbulojmë se si të udhtojmë përmes kohës apo të hapim ura drejt universeve paralele? Këto janë fuci që do të na bënin si perëndi, dhe historia na ka mësuar që njerëzit me fuci perëndish rrallë përdorin ato me mencuri. Pra, ndoshta ka një arsye që këto enigma kanë mbetur të pasgjidhura për aq kohë. Ndoshta universi po na mbron nga vetvetja, duke na mbajtur në errësirë. Ndoshta ne nuk jemi ende gati morale për të kuptuar sekretet e thella të realitetit. Ose ndoshta, dhe kjo është mundësia që më frikson më shumë, ne nuk do të jemi kurrë gati. Ndoshta çdo specie inteligjente në univers arrin në një pikë ku fuqia e saj teknologjike të i kalon maturitetin e saj moral, dhe ajo vetë shkatërohet. Ndoshta kjo është arsyeja që ne nuk kemi dëgjuar kurrë nga jashtëksorët. Jo sepse ata nuk ekzistojnë, por sepse ata vetë shkatërruan para se të mund të na kontaktonin. Kjo quhet _QUOTE_72_72_ në diskutimin rreth paradoksit të Fermit. Paradoksi i Fermit është pyetja e thjeshtë. Nëse universi është aq i madh dhe i vjetër, dhe nëse jeta inteligjente nuk është shumë e rrallë, atëherë ku janë të gjithë? Përse ne nuk kemi parë asnjë shenjë të qytetërimeve të jashtme? Një përgjigje e mundshme është që ka një _QUOTE_73_ që eliminon civilizimin e avancuar. Ose filtri është në të kaluarën tonë, që do të thotë që është jashtëzakonisht e rrallë që jeta të evoluojë në inteligjencë. Ose filtri është në të ardhmen tonë, që do të thotë që civilizimi i avancuar shkatërron veten para se të mund të përhapet në galaktik. Nëse filtri është në të kaluarën, ne jemi shumë fat. Kjo do të thoshte që pjesa më e vështirë është pas nesh dhe ardhmja jon është e hapur. Por nëse filtri është para nesh, atëherë ne jemi në rrezik të madh. Kjo do të thoshte që diçka e tmerrshme pret çdo qytetërim që arrin nivelin ton të zhvillimit. Çfarë mund të jetë kjo gjë e tmerrshme? Lufta bërthamore, ndryshimi i klimës, një pandemi globale, inteligjenca artificiale që del jashtë kontrollit, apo diçka që ne as nuk e kemi imagjinuar ende? Ne nuk e dim. Por fakti që ne ende nuk kemi dëgjuar nga civilizimit të tjerë, duhet të na bëjë të kemi kujdes. Duhet të na bëjë të mendojmë me shumë kujdes për zgjedhjet që po bëjmë si specie. Por le të kthehemi te pyetja themelore që ka nxitur të gjithë këtë eksplorimi. Çfarë është realiteti? Cila është natyra e vërtetë e ekzistencës? Filozofi Immanuel Kant argumentoi se ne nuk mund të dimë kurrë _QUOTE_74_ realitetin themelor si që është vërtet. Ne mund të dimë vetëm _QUOTE_75_ gjërat si që na shfaqen përmes shqisave tona dhe proceseve tona menzur. Ka një kufi themelor ndaj asaj që ne mund të dimë. Ndoshta Kant kishte të drejtë. Ndoshta realiteti themelor është përtej aftësisë son për ta kuptuar, jo sepse ne nuk jemi mjaft të zgjuar, por sepse vetë struktura e mendjes son na kufizon atë që mund të perceptojmë. Mendoni për këtë. Ne perceptojmë 3 dimensione të hapësirës, sepse ky është nënyra që truri ynë është evoluara për ta përpunuar informacion. Por nëse hapësira vërtet ka 10 apo 11 dimensione, siç sugjerojnë disa teori, ne nuk mund t'i perceptojmë ato. Ato janë jashtë aftësisë son perceptuese. E njëjta gjë mund të jetë e vërtet për kohën, për vetdijen, për natyrën themelore të realitetit. Ne mund të përpiqemi të kapim këto koncepte me matematikën, me teoritë, me eksperimentet, por ndjenja e vërtet intuitive e tyre mund të na shpëtojë përgjithmonë. A do të thotë kjo që ne duhet të heqim dorë? Jo, absolutisht jo. Edhe nëse ne nuk mund të kuptojmë plotësisht realitetin themelor, ne mund të vazhdojmë të zgjojmë të kuptojmë pjesë më të mëdha të tij. Ne mund të vazhdojmë të bëjmë pyetje, të kryejmë eksperimente, të zhvillojmë teori. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, në procesin e bërjes së këtyre pyetjeve,
Në aspiratën për të kuptuar, ne po realizojmë diçka që është edhe më e rëndësishme se sa gjetja e përgjigjeve. Ne po realizojmë natyrën tonë si qenie të vetëdijshme. Ne po eksplorimi kufijtë e asaj që është e mundur për mendjen. Filozofi Martin Heidegger ka thënë që pyetja më themelore e metafizikës është përse ka diçka në vend të asgjëje? Por ndoshta kjo nuk është pyetja e duhur. Ndoshta pyetja e duhur është si e përjetojmë ne ekzistencën. Jo çfarë është realiteti, por si ndërverojmë ne me të. Sepse në fund, realiteti që ka rëndësi për ne është realiteti që ne përjetojmë. Bota siç na shfaqet përmes shqisave tona, përmes emocioneve tona, përmes lidhjes son me të tjerët. Kjo është bota që ne jetojmë. Kjo është bota që na jep kuptim. Nëse nesër një fizikan zbuloj që ne jemi në një simulim kompjuterik, a do të ndryshonte kjo mënyrën që ju e doni familjen tuaj? A do të bënte që miqtë tuaj të ishin më pak real? A do të bënte që dhimbja dhe gëzimi që ju përjetoni të ishin më pak të vlefshëm? Unë nuk mendoj kështu. Përvojat tona subjektive janë reale, pavarësisht nga natyra themelore e realitetit. Dashuria që ne ndjejmë është reale. Bukuria që ne shohim është reale. Kuptimi që ne gjejmë është real. Dhe ndoshta kjo është mësimet përfundimtar që këto 5 enigma na ofrojnë. Jo që realiteti është i çuditshëm dhe i pakuptueshëm. Jo që ne jemi të vegjël dhe të parëndësishëm, por që në ballafaqim me misteret më të mëdha të ekzistencës, ne gjejmë kuptimin ton në procesin e kërkimit, jo në zgjidhjen finale. Ne jemi udhëtarët, jo destinacioni. Ne jemi pyetjet, jo përgjigjet. Ne jemi eksplorimi i pafund i mundësisë, jo arritja finale e vërtetësisë absolute. Dhe kjo është e bukur. Kjo është ajo që na bën njerëz. Jo që ne kemi përgjigjet, por që ne nuk ndalojmë së pyeturit. Pra, kur ju dalë sonte dhe shikoni yjet, kur ju mendoni për materien e errët që i mbështjell ato galaktika, për energjinë e errët që po e shtyp universin më larg e më larg, për vrintat e zeza që po gëlltitën yje të plot, për grincat kuantike që ekzistojnë në shumë vende njëkohësisht, për natyrën misterioze të vetdijes tuaj, për shigjetën e kohës që po ju çon nga lindja drejt vdekjes. Mos lejoni që këto misterit ju friksojnë. Në vend të kësaj, lejoni ata t'ju mahnitin. Lejoni ato t'ju frymëzojnë. Lejoni ato t'ju kujtojnë se ju jeni pjesë e diçkaje shumë më të madhe se sa vetvetja juaj. Diçkaje kaq të madhe dhe të bukur sa që mendja jon vështirë mund ta përfshi. Ju jeni atomet e yjeve të vdekur që janë riorganizuar në një formë që mund të mendoj, të ndihet, të pyes pyetje rreth origjinës së saj. Ju jeni mënyra e universit për të kuptuar vetveten. Ju jeni vetëdia që ka lindur nga materiat pa vetëdije përmes një proces që ne ende nuk e kuptojmë plotësisht, dhe çdo herë që ju bëni një pyetje, çdo herë që ju mrekulloheni, çdo herë që ju kërkoni të kuptoni, ju jeni duke bërë diçka që është thellësisht të rëndësishme. Ju jeni duke kontribuar në projektin kozmik të vetkuptimit. Ju jeni duke ndihmuar universin të bëhet më i vetëdijshëm për vetveten. Kjo nuk është pak. Kjo është gjithçka. Pra mos u ndallni kurrë së pyeturi. Mos pranoni kurrë përgjigje të thjeshta për pyetje komplekse. Mos keni frikë të eksploroni kufijtë e njohurisë njerëzore, edhe kur ato kufi duken të frikshme. Sepse në atë eksplorimi, në atë aspirat për të kuptuar, ne gjejmë atë që na bën më shumë se thjesht makina biologjike. Ne gjejmë atë që na bën njerëz. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, ne gjejmë gjithashtu një përgjigje të pjesme për pyetjen më të madhe të gjitha pyetjeve. Përse ne jemi këtu? Ne jemi këtu për të pyetur. Ne jemi këtu për të kërkuar. Ne jemi këtu për të mrekulluar. Ne jemi këtu për të kuptuar. Dhe në atë kuptim, çdo pyetje pa përgjigje nuk është dështim, është mundësi. Çdo enigme pa zgjidhur nuk është kufi, është horizonti i ri që pret të eksplorohet. Pra vazhdoni të shikoni në yjet, vazhdoni të bëni pyetjet e mëdha, vazhdoni të kërkoni të vërtetat që mund të jenë përtej aftësisë son për t'i kuptuar plotësisht, sepse në atë kërkimi ju gjeni kuptimin, në atë pyetje ju gjeni qëllimin, në atë mrekulli ju gjeni bukurinë. Dhe në fund,
Ndoshta kjo është mjaft. Ndoshta kjo është gjithçka që ne mund të kërkojmë. Të jesh i vetëdijshëm, të pyesh, të kërkosh, të mrekullosh, në një univers që mund të jetë i pafund, në një kohë që mund të mos ketë fillim as fund, në një realitet që mund të jetë shumë më i çuditshëm se çdo gjë që ne mund të imagjinojmë. Kjo është mundësia jonë dhe privilegji ynë si qenie njerëzore, të jemi pyetësit, të jemi kërkuesit, të jemi ata që mrekullohen. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, në atë mrekullim, ne po bëjmë atë që universi na ka krijuar të bëjmë që nga fillimi, të kuptojmë, të eksplorojmë, të zgjerojmë kufijtë e të njohurës. Një atom në një kohë, një pyetje në një kohë, një zbulim në një kohë. Derisa një ditë, ndoshta, ne do të dimë përgjigjet për të gjitha 5 këto enigma. Dhe kur ajo ditë vjen, ne do të shohim se çdo përgjigje ka hapur 10 pyetje të reja. Dhe cikli do të vazhdojë, siç ka vazhduar gjithmonë, siç gjithmonë do të vazhdojë. Sepse ky është thelbi i ekzistencës. Jo të dish, por të kërkosh të dituri. Jo të arrish, por të udhëtosh. Jo të zotërosh përgjigjet, por të jetosh me pyetjet. Dhe në atë jetesë me pyetjet, ne gjejmë diçka që është më e vlefshme se çdo përgjigje. Ne gjejmë veten.